الله أكبر. الله أكبر. Allahu Xhelle Xhelaluhu ja bën të qartë njerëzimit se kush don kënaqësinë e Zotit në këtë botë dhe xhenetin, pra të jetë i shpëtuar në botën tjetër, duhet patjetër të jetë prej tyre që dëshmojnë se i vetmi që meriton adhurimin është Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe se Muhamedi alayhi salatu wasalam është rob dhe i dërguar i Zotit. Zuar Bajramin, Allahu ja shpërblef në të mira, Allahu ju dhonë xhenetin, selamu alaikum, wa rahmetullahi te ala, o berekatuhu.